Për librin do të flasim më konkretisht për promovimin e tij spari e pak më vonë, edhe për shitjen e librit, dhe për çmimin e librit, dhe për blerjen e librit. Por le të flasim për krijuesit, të cilët pa marrë parasysh se ku jetojnë në botë, mbeten shqiptar në shpirtin e tyre, në mënyrën e të menduarit dhe në shkrimet e tyre. Ka plot të tillë dhe shumë prej tyre ne kemi pasur edhe në këtë studio, kemi diskutuar me knatësi ose për librat e tyre apo në përgjithësi për jetën që bëjnë dhe për krijimtarinë shqiptare në diasporë. Megjithatë, rrëfimi të cilin e sjellim ka të bëjë me aktivitetet që janë mbajtur në kuadër të ditëve të diasporës, organizuar nga Ministria e Diasporës, e më konkretisht për aktivitetin takime letrare me krijues dhe shkrimtar nga diaspora dhe mërgata. Janë përfaqësuesit e lidhjes së krijuesve shqiptar në mërgatë, të cilët kanë dhënë vlerësime për këtë aktivitet, duke quajtur të rëndësishëm për promovimin e krijuesve shqiptar që jetojnë gjithandej botës. Krijues shqiptar të cilët jetojnë në Mërgat kanë promovuar të mërkurën veprat e tyre në gjuhën shqipe në Bibliotekën Kombëtare Pjetër Bogdani në kuadër të edicionit të 6 të takimeve tradicionale të krijuesve nga Mërgata dhe diaspora Promenadë Mërgimtare, të organizuar nga Ministria e Diasporës dhe Investimeve Strategjike. Kryetari i lidhjes së krijuesve shqiptar të Mërgatës, Hasan Qyçalla, tha se është kënaqësi e veçantë që sot ndodhe në Bibliotekën Kombëtare për të promovuar disa nga veprat e krijuesve të Mërgatës. Është kënaqësi e veçantë, sidomos për ne krijuesit të Mërgatës, botës së migracionit shqiptar, edhe kemi emocione padyshim kur jemi në vendin tonë, kërë jeme hapsiren tonë këmëtare. Pra ndaj, lejeni që të hapë festivalin Promenadë Mërgimtare, edicionin 6 me radhë. Me këtë rast, duhet të falenderoj edhe njëherë Ministrinë e Diasporës, Investimeve Strategjike, e cila si zakonisht, gjithmonë i kam shtetë takime tona edhe ka organizu të takime. Muhamet Selmani, këshilltari i ministrit në largim të diasporës dhe investimeve strategjike, tha se ky aktivitet është tradicional, ku sipas tij mblidhen të gjithë krijuesit shqiptar në Mërgat, të cilët edhe pse nuk jetojnë në Kosovë, fuqizojnë kulturën e Adheut. Sepse shkrimtari e thot atë që ka në zemër, e vetmia juaj është dituri për shoqërinë, ndërsa nderi dhe respekti për ju ngritet, rritet dhe shpëndahet për mes libra që ju shkruani. Zotë ju bekoh dhe penda kur mos ju hargjoh. Në këtë takim u tha se numri i autorve në diaspor nuk është i vogël. Disa prej tyre edhe kanë promovuar krijimet e tyre më të reja. Me këtë rast është promovuar edhe libri Shkalla e Diellit të autorit Fran Tanushi. Recenzenti i këtij libri, Nikol Likaj, tha se poeti Frank Tanushi është i fjalës së kursyer, metaforës dhe simbolikave në poezi. Ai është vazhdues i traditës më të mirë të kësaj poezie, të përfaqësuar nga emra të mëdhej si Camaj, Shkreli, Podrimja e tjerë. Duke marrë nga kjo poezi, poeti Tanushi ka mundur me sukses të krijojë individualitetin e tij poetik. Dhe mendoj se ky është suksesi i parë i tij. Dhe suksesi i dytë i Tanushit është se në këtë poezi, nga vëllimi i parë tek vëllimi i tretë, Shkolla e Diellit, kemi një arritje të dukshme artistike. Zeynepe Recepi ka promovuar librin Shprushje kujtimesh të Gonxhe Begusholit, me që rast edhe ka lexuar disa nga vargjet e këtyre poezive. Në tërgëllimin, fikta ko e ndjenjo, her fuqishëm me një zë që vjen nga larg e të trazon dhe embjen dhe dashurim, her brisht si frimzim mali që të moleps, sa do që nuk do të dorëzosh për para largësive, as para kohës që të vjetë dashurim për dit e nga pak. Helena Halilaj ka promovuar librin Endje të Demir Reshitit të botuar në korrik të këtij viti. Në këtë libër janë përmbledhur shkrime paraqitëse për libra zhanresh të ndryshme, përkatësisht tekste autoriale botuar viteve të fundit, gjegjësisht përmbledhje poetike, monografi, publicistik, ditar, vepra të përkthyera,
film e teatr. Në këtë aktivitet morën pjesë edhe Akademia Kulturore Mirdita dhe Shoqata Bytyqi.